se di sot ndjehem më emocionuar se kur. Tha vendosa të vi pikërisht me ngjyrat kuqezi sepse sepse ndjehem më krenare se kur. Ndoshta jo për atë që arrita, por që doja t'i tregoj edhe Europës që ne dhe ne mundemi. Ndoshta vim nga një vend i vogël, por që me punë dhe mund t'ja dalim, t'jemi pse jo edhe më mirë se ato. Unë fakt dua të nisë me disa falënderime, sepse pa ato nuk do t'isha dot kur sot. Sigurisht familja ime që ka sakrifikuar vërtet shumë, edhe duke munduar t'i bëj krenar ato, sot besoj që ja kam arritur. Pranierit tim që ndoshta sot nuk do t'isha këtu, apo qoftë edhe në majtë më të larët e Europës. Falënderit. Falënderit, zotë kryeministër, ndjehem vërtet e nderuar dhe e vlerësuar për këtë ditë që falni edhe për emocionet. Unë nuk kam përgatitur një fjalim, por dua të them thjesht them ato që ndjej në këto momente. Ndjehem më e vlerësuar se kur, se kam ndjer kur më parë edhe për këtë. Falënderit. Falënderit dhe ju zonë të kryeministre. Falënderit ambasadori që jeni sot për të ndarë këtë ditë kaq veçantë për mua. Falënderit zotë ministre e arsimit dhe sportit që me ndryshime që keni bërë në sport, me ligjin e sportit, jam motivuar jashtëmase, sepse sigurisht që sporti kërkon pasion, por që në fund të ditës edhe janë mbështetja financiare është e rëndësishme që ne të ecim përpara. Falënderit, zoti kryetari bashkisë. Kur nuk kam ndier një, në themi, politikan më të afërt se ju. Nuk do të harroj kur mesazhin që kur kam qenë Kenja, që thjesht nga ana njerëzore më pyetësit si shko stërvitja, çfarë ndoshta nevoja shkeni për momentin, si është aktualiteti juaj, edhe këtë e kam vlerësuar dhe nuk do të harroj kur atë ditë, shpeshherë e kujtoj edhe me pranierin, edhe sepse unë rreth parë, sporti nuk do t'ja di për politikë, sporti në sportistët thjesht ndjem krenarin e kombit ton, duam ta bëjmë vendin ton sa më krenar, por që nuk ka rëndësi çfarë për ditën. Edhe për këtë ju falenderoj më tepër për anën njerëzore dhe për gjithë mbështetjen pastaj të vazhdueshme deri më sot, dhe unë për këtë u çova edhe një mesazh falënderimi sepse është vërtet shumë i ndjer nga ana ime. Falënderit zonja ministre Rinis për gjithë ato fjalë të bukura, por jam e sigurt që të ndjera që that për mua. Falënderit do t'i ministri i Ministrisë Brendshme, Ministrës Shëndetësisë. Do të ndaloj sigurisht tek Ministria e Mbrojtjes. Falënderit zoti ministër sepse unë prej vitesh jam pjesë aty dhe faleminderit që më keni mbështetur në këtë mision timin dhe besoj që ja kam dalë. Do të falenderoj sigurisht dhe shokët e mi, kolegët e mi, Izmirin, Brikenin, Erkandin që më keni motivuar me sukseset tuaja edhe sigurisht dhe mbështetur si pjesë e sportit. Doja sigurisht të ndaloj tek presidenti i Komitetit Olimpik që ka sjell një frym të re në sportin shqiptar edhe një mbështetje shumë të madhe për sportin elitar edhe sigurisht dhe për mua që nga lojët olimpike ku ju bët pjesë që në atë moment ne patëm një mbështetje që se kishim patur kur më parë edhe sot e kemi. Sigurisht duat të falënderoj dhe zëvëndës ministrin e sporteve sepse e ndjem më afër se kur një pjesë sepse është pasionant i sportit edhe një ndjem vërtet afër. Duat falënderoj të gjithë sot që keni ardhur, duat falënderoj qoftë federatën time sepse dy aktivitetet e fundit ka qenë aty dhe për të ndarë të emocionet i kemi ndarë së bashku qoftë kampionatin botror apo qoftë edhe kampionatin europian. Do të falenderoj dhe ato që më kam bështetur, qoftë edhe nga ana financiare, sponsorat kanë qenë të pakët për fat keq, sepse ne akoma nuk e kemi ligjin e sportit, por që jam e sigur që së shpejti është po bëhet sponsorizimin pra, por që zoti Kristo Naci, falenderoj që ke besuar tek unë edhe në ditë të vështira apo edhe të mira, falenderoj të Marda nga spitali amerikan që më mbështetet kur kërkova ndihmë shëndetësore dhe që vazhdoni ta bëni.
Unë do falenderoj edhe drejtoreshën e sportit klubit sportiv Tirana, sepse ka një frymë të re sporti sot. Do isha mos mënjose, po të thoja që gjërat nuk kanë ndryshuar. Gjërat kanë ndryshuar dhe kjo është arsyeja që pse rezultatet kanë ardhur pikërisht sot. Unë fakt dua të kthehem vetëm pak në kohë, sepse dua të tregoj me pak fjalë se si ka nisur, le të themi, rrugtimi im edhe ndoshta që më ka bërë të jem këtu sot. Unë bashkë me trajnerin, bashkë me medaljes europiane që morëm, u kthyem pas në kohë kur unë kam marrë pjesë për herë të parë në një kampionat europian, ka qenë para shumë vitesh, para në më zgaboj 12 vitesh, ka qenë në Paris. Unë isha sportistja më mirë shqiptare dhe sigurisht duhet shkonte dikush që ta përfaqësonte vendin. Ishte hera parë për mua një kampionat europian. Dola nga fundi dhe me diferencë. Kisha veshur ngjyrat kuqezi dhe nuk kisha ndjer kur kaq keq, sigurisht nuk e kisha provuar. Edhe biseda më vonë me trajnerin ishte që unë kur nuk do të vit përfaqësoj vendin tim në këtë formë, sepse ndjeja një përgjegjësi dhe një peshë shumë të madhe që garoja me ato ngjyra dhe ta përfaqësoja. Ndoshta nuk do mendoja kur që unë do të bëhesha kjo që jam sot, por që thjesht doja të isha e konkurrueshme dhe të isha afër, le të themi, me konkurrentë të tjera. Aty do më thënë ishte ajo ndarja që unë çfarë do doja të bëja, qofse doja ta prezantoja, duhet punoja fort. Për që ne konkurueshme, sigurisht që ishte një hap shumë i vështirë, sepse e dija dhe trajneri më shpjegoj shumë një që do kërkoj shumë mund, sakrificë, motivim, vendosëmëri, edhe rruga sigurisht nuk do të ishte e letë, sepse do duhet të stërvitesha në shi, në të ftohtë, pavarësisht çdo kushti, pavarësisht qofte dhe ato halle dhe familjare, pavarësisht çdo gjëje, unë duhet të stërvitesha në qofse do doja ta dilja. Filluan të bëjmë hapa, ndoshta jo të mëdhej, por që të sigurt. Hapa që sot mbas 12 vitesh më sollën këtu. Fillova të thyer rekorde kombëtare, pastaj fillova të dominoj Ballkanin, pastaj fillova të sjell medaljen nga lojë mezetare, pastaj vendi i dytë në Europë në Amsterdam në 2016-ën. Sigurisht që rrugtimi nuk ka qenë kaq i suksesshëm sa që unë them, kam pasur edhe shumë vështirësi, sepse sportistët, ashtu si që kanë, le të themi edhe këto triumfe, kanë edhe të pjesën, le të themi ndoshta dhe terët, nga dëmtimet, i qenë hapa mbrapa, por që prapë vendosa për të mos u dorëzuar. Unë fa kam pasur dhe oferta për të vazhduar me shtetet tjera, por e dua këtë vend, gjithmonë e kam dashur, edhe gjithmonë kam besuar fort, vërtet e kam besuar këtë që do vi një ditë që dhe vendi jonë do ndryshoj. Edhe unë sot jam shumë krenari që këj ndryshim ka ndodhur. Ndoshta si që përmëndet, ne duam vërtet, kemi vërtet gjëra për të promisuar, por që kemi ecur shumë. Dhe më thënë, kemi ecur shumë për para, si që flasim qoftë për ligjin e sportit, si që kemi sot mbështetjen e bashkisë, mbështetjen nga kryeministri, kemi mbështetjen Komiteti Olimpik, pra janë gjithë këto faktorë që bëjnë që sot sportistët, edhe është peshër i them trajneri që si nuk jam edhe i 20 vjetë, që do kisha këta, sepse ndoshta do i kisha sill këto rezultatet, por që nuk është kur vonë. Besoj që nuk është kur vonë, ndoshta shpeshherë më bëhet pyetja që ti sot je 33 vjeç ose si mënon, ja që nuk është kur vonë qofse vërtet don të punosh edhe t'ja dalësh edhe unë sot. Nuk e di, ndjen vërtet, kam ndjer shumë emocione në atë pistën e mëniut që parësisht se isha pretendente, sepse kam pasur rezultate shumë të mira këtë vit, isha koha më e mirë në Europë, edhe kjo ishte arsyeja pse doja kaq shumë atë medalje, sepse doja vërtet t'i tregoja qoftë edhe Europës në atë pistë të mbushur pa fund me 70.000 veta, që dhe ne mund t'ja dalim edhe prandaj të gjitha të komentet kanë qenë kaq pozitive dhe me kaq emocion nga gjithë mediat europiane, që kërkoni një koment që çfarë do të thotë për ty kjo, është një fest për vendin tënd apo ku di un, komentet tilla. Jam shumë e lumtur që arrita të valvis atë flamur dhe të ngjoja të him në atë vend dash të zhvilluar dhe që sigurisht që e don kaq shumë sportin edhe investon kaq shumë, por që ne të them vetëm dy fjalë të gjithë trimve
mund t'ja dali, në qofë se vërtet duan, sigurisht do ketë disfata, por që në qofë se duan këtë vënd, duan këtë flamur, duan atë që bëjnë, mund t'ja dali në dhe urej shumë që sa do pak t'i ke motivuar, ndoshta me atë vështërsi që dhe unë përmënda. So, edhe një fjalë të fundit, sepse dua të falenderoj të gjithë vendin tim, kam marrë se kam dirë kur njërzit e vendin tim ka që afer sa që kam dirë këto dit, që janë dirë ka shkërnar për mua dhe kam marrë mesaje nga çdo lloj, qoftë njërzit e thjesht, sepse dhe ato janë pjesë e motivimit që unë jam këtu sot. Falenderoj nga zemra të gjithëve dhe kërkoj shumë ndjesë qoftë kam harruar dikë pa përmendur, por që emocionet janë shumë të dhaja dhe mund të ndodhin. Faleminderit gjithë.